Rithemelimi ka përfunduar planin për arsimin e një programi në lidhje me arsimin e shkencën për vitin 2025-2029. Sipas njoftimit për shtyp bëhet me dije se ky program parashikon rritje të pagave të mësuesve dhe pedagogëve me mbështetjen e rajonit, ndërsa theksohet se për nxënësit, të cilët do të zgjidhin arsimin profesional, do të sigurohen bursa dhe tarifa zero. Duhet të jetë ambicioz, duhet të jetë programi një emergjence, duhet të jetë program që të shënojë një kthesë të madhe në trendin aktual të rënjes së lirë të arsimit në Shqipëri. Ky program, i cili duhet filloj me ciklin parashkollor dhe të përfundoj me ciklin pas universitar, do të ketë mbështetjen më të fuqishme financiare nga qeveria e ardhshme. Në program parashikohet gjithashtu fishimi i investimit për kërkim shkencor si rruga kryesore për rritjen e cilësisë së arsimit të lartë dhe shfrytëzimit të potencialit krijues të komunitetit akademik të universiteteve për zhvillimin e gjithanshëm të vendit. Është zotimi im solem dy fishim dhe objektiv drejt tre fishimit të rrogave të arsimtarve. Në mandatin e parë nuk do ketë rrog. Ndën 1.300 euro në arsimin shqiptar. Nuk do ketë rrog. Ndën 2.000 euro në universitet të vendit. Do bëhet gjithçka për t'i ofruar dhe konkretizuar mundësinë e shkollimit çdo fëmije, kudo që të ndodhet ai, të shkollimit në ciklin parauniversitar, më fani, parashkollor, parauniversitar, por dhe të shkollimit në universitete. Kemi humbur 10 vite. Në qofë se 10 vite më parë, mesatarja e të diplomuarve në shkollat e larta në vendet ndryshme shkonte nga 18 në 30%. Një 49 vjeçar është ndalur nga policia pasi në protestën para bashkisë së Tiranës hodhi molotov në mes të qytetarëve dhe gazetarëve, duke rrezikuar jetën e tyre. Bëhet fjalë për protestuesin Sokol Bushkolaj, 49 vjeç, i cili po ashtu është ndaluar edhe në protestën e 8 majit para bashkisë së Tiranës. Ndaj tij rëndojnë disa akuza, ndërsa për hedhjen e molotovit mes qytetarëve dhe gazetarëve i është ngritur akuza për veprën penale, vrasje me dashje, mbetur në tentativë. Po ashtu, militant Rithemelimit apo i Partisë Lirisë akuzohet për prishjen e qetësisë publike, shkeljen e rregullave mbi lëndët plasëse dhe djegëse, shkatrimi i pronës me zjarr, goditjet për shkak të detyrës. Në TV siguroi dhe momentin kur 49 vjeçari hidhte molotov në drejtim të bashkisë me maskë kirurgjikale dhe kapele në kokë. Ai hidhte molotov në drejtim të bashkisë, ndërsa policia i bënte thirrje të ndalonte. Një prej molotoveve përfundoi në afërsi të kordonit të policisë, një zonë ku po kalonin qytetarët, ndërsa ndodheshin edhe gazetarë dhe operator, të cilëve ju rrezikua jeta. Kryeministri Edi Rama mbajti fjalën e tij në konferencën ministeriale të zonës europiane të arsimit të lartë që u zhvillua në Tiranë. Një konferencë e tillë mbahet për herë të parë në rajon me pjesëmarrjen e të gjithë vendeve për t'u ofruar vlerave themelare të arsimit, ndërkombëtarizmit, lirinë akademike, autonominë institucionale, dimensionin social dhe përgjegjësinë publike të arsimit të lartë. Rama në fjalën e tij shpreh rëndësinë e arsimit dhe edukimit për brezat e ardhshëm si mundësi për parandalimin e luftrave dhe gjuhës së urrejtjes. Grateful. U jemi shumë mirënjohës për gjithçka që kanë bërë dhe po bëjnë këto dy vende së bashku me ne për të na ndihmuar në këtë rrugtim tonin për të ndërtuar sistemin ton të arsimit siç duhet, si edhe për të mësuar më shumë nga më të mirët. Kreu i qeverisë në fund të fjalës së tij dha edhe një mesazh se vendet duhet të shohin nga armja dhe jo e shkuara. Rama tha se armja është e vetmja hapësirë ku vendet do të gjejnë shumë arsye për të bërë bashkë, pasi e shkuara sjell vetëm ndarësi. Ne duhet të vendosim një herë mirë se si do ta trajtojmë të shkuarën, por edhe se si do ta trajtojmë të ardhmen. Ajo që është shqetësuese është që e ardhmja jon po përkufizohet nga e shkuara. Dhe gjithnjë e më shumë e shkuara is being a point of reference, is being a source, po përdoret si pikë referencë, si burim frymëzimi, si një shtys
për të imagjinuar të ardhmen. Ndërkohë që unë përulsisht besoj që duhet jetë kundërta dhe kundërta do të shpëtoj botën tonë demokratike. Prokuroria e posaçme në bashkëpunim me autoritetet partnere si antimafian italiane kanë goditur një grup kriminal me aktivitet në fushën e mashtrimit në tatim taksat. Sipas një komunikate të shkurtër dhënë nga SPAK, bëhet fjalë për shuma nga 1.1 milion euro në vit, ose në total prej 13.5 milion euro në 12 vite përmes mashtrimit, me tatim taksat, pastrimin e parave dhe faturat fiktive, hetuar nga antimafia Firenzës. SPAK dhe antimafia kanë regjistruar procedim penal dhe po kryen verifikime në ngarkim të shtetasve Gazmend Korçiu, Redon Marku, Samir Hojeri, Eros Gjona, Orkes Kamami, Eluend Kamami dhe Albion Azaj. Eulend Kamami qëndronte në krye të grupit, ndërsa Albion Azaj mblidhte parat që vinin nga aktiviteti tregtar, duke mos lëshuar fatura fiskale. Pjesë e aktivitetit të këtij grupi janë krime përmes blerjeve ose dhënien me qira të 31 bizneseve restorantësh në qendër të Firenzës, dy hoteleve dhe bizneseve të makinave me qira, një kompani prodhim birre, aksionet e një klubi futbolli. U blenë gjithashtu me të ardhra të paligjshme. Kontrollet në Shqipëri janë kryer në Tiranë, Vlorë, Durrës dhe Elbasan. Kryetari i zgjedhur i Bashkisë së Imarës Fredi Beljeri ka folur nga burgu për media greke Alfa, duke dhënë mesazhin se ai vazhdon të qëndrojë në burg në mënyrë të paligjshme. Beljeri, i cili është dhe kandidat për eurodeputet nga radha të partisë së kryeministrit grek Kyriakos Mitsotakis, tha se ai merr forcë nga mbështetja e banorëve të Imarës, por edhe të gjithë grekëve. Qëllimi im ishte merrja detyrën si kryetari i Bashkisë Himar, duke qenë se regjimi shqiptar dhe Zoti Rama kontrollojnë drejtsinë dhe pothuajse të gjithë pushtetet në Shqipëri. Ata në një grup shteti nuk më lejuan të merrja detyrat që më besuan populli Himarës, ka thënë Beljeri. Ai quajti pa drejtësi dhe hall burgosin e tij për një viti, por shtoi se këto i kishte marrë parasysh kur hyrën në betejën për kryebashkiakun e Himarës. Mbështetja e popullit himariot më jep forcë dhe kurajo. Tani mbështetja e gjithë grekëve, nuk mund të imagjinoni se sa mesazhe mbështetëse marr nga shumë bashkëqetar të mi, nga të gjithë trevat e Greqisë, shtoi ai. Siç theksoi ai, në asnjë moment nuk ka menduar të bëjë një kompromis me regjimin shqiptar. Lufta jonë është e drejtë dhe në fund do të fitojmë, tha Beljeri. Fredi Beljeri referua dhe kryeministrit shqiptar Edi Rama, i cili gjatë 11 viteve që ka qenë në pushtet, ka ndarë në të mirë dhe në të keqi greket që jetojnë dhe punojnë në Shqipëri, vartësit e tij dhe ata që janë kundërshtar. Unë kisha zgjedhur të jem kundërshtar i tij, jo për ndonjë ideologji, as për ndonjë interes personal, por sepse pash që të gjithë vendimet e tij si kryeministër ishin kundër himariotëve dhe grekeve. Banorëve vendas. Dy persona ende të paidentifikuar kanë dënuar avokatin Sokul Mëngjesin, që njihet edhe si një nga avokatët e ish-kryeministrit Sali Berisha. Avokati është dënuar me levë, më sonë në TV televizion duke referuar burimeve nga policia. Gjëja ka ndodhur rreth orës 8:50 minuta në zonën e ish-bllokut, ndërsa avokati ka qenë duke dërguar djalin në kopësht. Sapo të marrë mjekimin në spital, Mëngjesi do të merret edhe në pyetje nga policia. Avokati Sokul Mëngjesi njihet edhe si një nga avokatët e ish-kryeministrit Sali Berisha. Policia ndërkësh po punon për kryerjen e kamerave të sigurisë për të identifikuar autorët. Kjo gjëre është bërë diskutimi edhe në mbledhjen e sotme të Komisionit për Çështje Ligjore, Administratën Publike dhe Drejtat e Njeriut. Deputeti i Partisë Demokratike, Aslan Dojani, kërkoi që autorët arrestohen sa më parë. Gjarau dënua dhe nga kryetaria e komisionit, Klotilda Bushka.